Calendari. Të dashur, Të dashur miq, ju falenderoj nga zemra për gjithë suportin që ju keni dhënë kandidatëve të LSI-së dhe LSI-së. Së pari dua të uroj fitoren e oligarkëve dhe bandave, sepse ata janë fituesit e vërtet të zgjedhjeve që sapo kaluan dhe ata janë të parët që duhen uruar. Së dyti, uroj presidentin Vučić për sondazhet e sakta që dha për zgjedhjet në Shqipëri. Sot u mbyllën rezultatet e zgjedhjeve për mandatet e partive politike. Dua të falenderoj 107.000 votuesit e vlefshëm që ja dhanë votën Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe dua të falenderoj dhe 81.000 votuesit e pavlefshëm ku 70% e tyre janë votues të LSI-së. Ky vjen një falenderim zemre, falenderim shpirti për gjithë të rinjtë dhe të rejat, për gjithë burrat dhe gratë, të cilët nuk pranuan as të intimidohen, as të shiten, nuk u trëmbën nga kërcënimet, por përkundrazi vazhduan betejën e tyre deri në fund. Makineria mediatike kundër LSI-së, politike mediatike oligarkike, e cila nuk u tërhoq në asnjë moment prej 2 vitesh, që në momentin kur ne si Lëvizje Socialiste për Integrim fatkeqësisht zbatuam një strategji e cila pati pasojat në këtë rezultat dhe që nuk reflektoi vullnetin e qytetarëve për ndryshim, ku patëm një strategji të gabuar, duke filluar që nga djegja e mandateve, mos marrja pjesë në zgjedhjet lokale, gjë që në mënyrë të qëllimshme, i dham, dashje pa dashje, të gjitha pushtetet në dorë, Edi Ramës, bandave dhe oligarkëve për të tjetërsuar që nga kushtetuta, për të vazhduar në rrëmbimin dhe grabitjen e pronave të shqiptarëve, për të dhënë shansin dhe mundësinë jo për të bler 4 vite të ardhshme me 500 euro votën, po për të bler 100 vite të ardhshme me 500 euro votën. Kjo gjë dhe koha dhe ky rezultat tregoi që shqetësimi i presidentit të Republikës ishte i drejtë për këtë situatë në të cilën ne gjendemi sot. Prandaj duaj që dhe në emër të Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe timin personal t'i kërkoj falje për këtë çast, për këtë veprim dhe për këtë qëndrim i cili nuk solli gjë tjetër vetëse 70% të ndryshimit që donin shqiptarët, 70% të shqiptarëve që ndronin ndryshimin nuk solli gjë tjetër, por solli vetëm rrëmbimin dhe fitoren e zgjedhjeve nga bandat kriminale dhe nga oligarkët. LSI dhe qytetarët ishin përball këtyre zgjedhjeve, përball një pabesie të madhe, e cila deformoi thellë vullnetin e tyre, e vuri Shqipërinë në një udhkryq shumë të rrezikshëm. Ajo i dha hapësirë tashmë dhe frym bandave, krimit, i dha hapësirë dhe mundësi lëvizjeje oligarkëve dhe medjave të kapura nga oligarkët në mënyrë të tillë për të tërsuar dhe për të shformuar çdo qëndrim të qytetarëve shqiptar. Ne mbetemi të palëkundur në gjithë këtë proces. Dhe jo vetëm që nuk do të rrihemi, por do ta vazhdojmë betejën tonë edhe më tutje. LSI
LSI nuk do tjetë vetëm në parlament, por do tjetë në sheshe, do tjetë në çdo qytet dhe do tjetë në çdo shtëpi të qytetarëve shqiptarë. LSI do të vazhdoj denoncimet e saj për çdo manipulim dhe për çdo tjetërsim vote që është bërë në këtë proces. LSI do të vazhdoj në mënyrë të pashtershme, duke filluar që sot, për ta çuar deri në fund betejën e procesit zgjedhor. Ju bëj thirrje të gjithë numruzve dhe antarëve të KZZ-s të jenë vigjilent, sepse në Durrës, ku Edi Rama merr mandatin e Elona Gurit vetëm me 139 vota, deri tani kanë dalë mbi 15 flet të pavlefshme të numëruara për Partinë Socialiste. Prandaj, në Berat, në Korç, në Durrës, kudo numëruesit dhe komisionerët tanë të numërojnë çdo vot të Lëvizje Socialiste për Integrim për kandidatët dhe të Partisë Socialiste për kandidatët dhe të Partisë Demokratike për kandidatët. Sepse, tradhëtia më e madhe vjen në tre mandatet e Beratit, të Korçës dhe të Durrësit, ku mandatet të cilat i janë grabitur Lëvizje Socialiste për Integrim për të nxjerrë Edi Ramën në Durrës. Pra, për 140 vota i hiqet mandati LSI-s dhe i jepet Edi Ramës, pra e kuptoni simbolikën e rëndësishme. Për 150 vota i hiqet mandati Endrit Brahimllarit dhe i jepet Niko Peleshit, e kuptoni simbolikën, dhe tjetërsohet rezultati për 30 vota në qindën e sekondës, duke i hequr mandatin Ardit Çelës dhe duke ja dhënë Blendi Klosit. Prandaj, kjo është tradhtia më e madhe vetëm në tre mandate pa llogaritur në gjithë procesin zgjedhor. Prandaj, numëruesët tanë, komisionerët tanë, të vazhdojnë betejën deri në fund, jo vetëm për të legjitimuar të gjitha grabitjet e votave të LSI-s, por edhe për të nxjerrë të gjitha ato vota të pavlefshme që janë të numëruara për Partinë Socialiste. Ky proces i manipuluar para, gjatë dhe pas votimit, që nga ndryshimet e një anshme kushtetuse, për të cilat ne dim shumë mirë se si u luajt dhe se si u veprua. Në dhunimin e kushtetutës në mënyrën më flagrante, në përdorimin e policisë shtetit dhe të prokurorisë për të intimiduar, kërcënuar dhe të friksuar mbështetësit e LSI-s, sa që edhe për të blerë bukën, mbështetësit e LSI-s nuk ishin dot mundësi për të pasur para në xhep. Mjafton të shikoni manipulimin mediatik të dy mediave kombëtare me video që duken vetëm këmbët dhe montime zërash dhe bisedash, kuptohet shumë qartë se ku është i gjithë procesi dhe e gjithë media oligarkike, korruptive dhe e gjithë situata për të cilën kërkojnë të fajsojnë Lëvizjen Socialiste për Integrim. Administrata publike, mjafton të shikoni proceset e numërimit, do të shikoni drejtorat dhe të gjithë administratën publike që janë vëzhgues, jo numërues, vëzhgues dhe që mbajnë shënim leximin e votave të patronazhistëve të tyre. Mjafton për të evidentuar çdo gjë duke pasur parasysh që i gjithë procesi ishte një manipulim industrial. Të dashur miq, ne jemi si Feniksi. Dua të falenderoj ata të rinj që kishin bërë atë video të mrekullueshme, ku nga hiri ynë ne do të ringrihemi dhe do ta çojmë më tej betejën tonë. Beteja jon nuk është një betejë për një karrige kryeministri apo për një karrige ministri. Beteja jon është për ju të rinjt. Është për ju që të mos ikni nga Shqipëria, po të rini këtu. Beteja jon është një betejë që Shqipëria të jetë shtëpia e shqiptarëve dhe është shtëpia e Bangladeshit. Beteja jonë është që të mos ndalojmë në asë një sekund për të ardhmen e fëmijëve të shqiptarëve. Të jemi sinqertë,
Zhgënjimin e kam pasur shumë të madhë në numra, por për një gjë jam shumë e kthjellët, shumë e qartë dhe shumë e vendosur. Ky sistem, për të cilin përgjërohet Edi Rama dhe kushdo tjetër, është një sistem që i doli boja. Mjafton të shikosh që Lëvizja Socialiste për Integrim me 107.000 vota të vlefshme merr 4 mandate dhe një parti tjetër që nuk dihet se çfarë është me 35.000 vota merr 3 mandate. Ky është sistemi mafios kriminal i tjetërsimit të vullnetit të qytetarëve shqiptar. Megjithatë, betejë jonë vazhdon, nuk do të ndalemi. Ne jemi me qytetarët shqiptar që duan ndryshimin dhe i themi kujdo bujrum në partinë tonë, në partinë e të rinjve dhe të rejave. Në partinë e të rinjve dhe të rejave dhe jo në atë parti që mendojnë se mund bëjnë çfarë të duan. Sot më shumë se kur, ne kemi nevojë për të shkuar pranë komisionerëve tanë dhe numëruesve tanë, për t'ju dhënë zemër, për t'ju dhënë forcë, për të çuar deri në fund procesin e numërimit, për të evidentuar çdo parregullsi dhe çdo manipulim, sepse fakte të tjera do të vinë njëra mbas tjetrës, fakte të tjera do të dalin njëra mbas tjetrës, se si ditën e shtunë makinat me xhama të errta kanë lëvizur në të gjitha qytetet e Shqipërisë duke shpërndar parat e drogës, parat e krimit, parat e mafjes, parat e betonit. Nga Londra, Berlini, Spanja, Kolumbia, Venezuela e gjithandej. Këto para nuk janë gjë tjetër vetë se helmi që helmon të ardhmen e shqiptarve dhe të fëmijëve të shqiptarve. Megjithatë, të rinjtë dhe të rejat janë kundra helmit, të rinjtë dhe të rejat janë ata të cilët nuk do të lejojnë askënd që të bëj pazar me të ardhmen e tyre. Zoti, Zoti bekoft shqiptarët, Zoti ju rujt ju dhe familjet tuaja, meqense kanë merak shumë që e përmend Zotin. Djemët e errësirës janë më të shpejtë se djemët e dritës, por djemët e dritës gjithmonë fitojnë. Prandaj, për të gjithë ju që besoni, edhe Jezu Krishtin kur e çuan për ta kryqëzuar, asnjë nuk e di sa herë urrëzua me kryqin në krah, por vetëm një gjë dim, që vajti dhe ul në të djathtë të Zotit. Prandaj dhe ne jemi rrëzuar, do të rrëzohemi, po do të ringrihemi, sepse kemi besim në zemër, kemi forcë, kemi kurajo, kemi shpirt dhe duam këtë vend. Faleminderit.